Le ta dëgjojmë këtë krishter teksa krahason Kuranin dhe Biblën dhe t'i përgjigjemi. Ky libër thotë se ky libër tjetër u shpall nga Zoti shumë kohë përpara sa ky libër të ekzistonte fare. Edhe dhjata e re është shpallur pas dhjatës së vjetër, kështu që vetëm se është shpallur më vonë nuk do thotë se nuk është fjalë e Zotit. Ky libër thotë se përmbajtja dhe mesazhi i këtij librit janë fjalët e Zotit. Kjo është totalisht gënjeshtër. Normalisht që ungjilli që është zbritur Isait alayhis salam është fjala e Allahut. Por Bibla që kemi sot ka hasur shumë ndryshime të cilat janë vërtetuar, qoftë tekstualisht, por qoftë edhe ideologjikisht, siç do ta sqarojmë inshallah taala edhe më vonë. Ky libër thotë se ky libri tjetër duhet përdoret për gjykuar përmbajtjen dhe mesazhin e këtij libri tjetër, sidomos kur e lexon dhe ke dyshime. Përsëri një gënjeshtër tjetër. Nuk ka asnjë vend në Kur'an ku thuhet që ne duhet ta gjykojmë përmbajtjen e Kur'anit me Biblën. Kjo është thjesht një gënjeshtër. Nëse lexon këtë libër, mesazhi dhe përmbajtja e tij do të duken konfuze dhe me dyshime dhe prandaj na kërkohet që të drejtohemi këtij libri, sepse vetëm ky libër do të jap qartësi se cila është e vërteta. Mesazhi i Kuranit është i qartë. Allahu është një, është i vetmi Zot që na ka krijuar, na ka furnizuar, na ka sjellur në këtë botë dhe vetëm ai meriton që ta adhurohet. Kjo është shumë e qartë. Nuk ka asnjë njeri që lexon Kuranin dhe mos arrin në këtë konkluzion. Ndërsa Bibla është e paqartë, sepse është dashur 300 vite këtë krishterëve të arrijnë në konkluzionin që Zoti është tre. Ati është Zot, Biri është Zot, Shpirti i Shenjtë është Zot, të tre janë Zota, por asnjëri nuk është njëri tjetri. Është dashur krishterëve 300 vite pas Jezusit që të arrijnë në këtë konkluzion. Nuk është një mesazh i cili është përcjellur qartë nga Bibla, por është dashur të krishterëve pa që të mblidhen, ta diskutojnë dhe të arrijnë konkluzionin që shiko, Zoti që nga tre, nuk është vetëm një. Jezusi është Zot, nuk është vetëm njeri. Pra është dashur disa këshilla, disa koncile që të arrijnë në këtë konkluzion. Për më tepër që profetët që kanë ardhur para Jezusit nuk kanë përçuar këtë mesazh, të cilin besojnë krishterët. Nuk i kanë mësuar ndjekësit e tyre se Zoti qen ka tre dhe nuk është vetëm një. Musai nuk i ka mësuar xifutët se Zoti është tre. Nuk i ka mësuar ata as Isaku, as Jakobi dhe as një profet derisa erdhi Jezusi, pra sipas krishterëve. Sepse asnjëri nga xifutët nuk ka pretenduar dhe nuk ka arritur në konkluzionin që Zoti është tre. Dhe po të vinë ndonjë krishter dhe thotë se shikoj këtë verset në dhjetën e vjetër thuhet kështu e kështu që do të thotë se Zoti është tre, i themi se asnjë xifut nuk ka arritur në këtë konkluzion. Nuk ka asnjë xifut që predikon se Zoti është tre. Sepse nëse do të ishte një mesazh i qartë, të cilin e përcjell Bibla, një mesazh i qartë, të cilin e përcjellin profetët, duhet të kemi patjetër ndjekës të këtyre profetëve që e predikojnë apo që e besojnë këtë besim. Por nuk e kemi. Nuk kemi asnjë xifut para vitit 300 ose le të themi para Jezusit që beson se Zoti është tre. Por edhe pas Jezusit nuk kemi deri në vitet 300 që besojnë në Trinin ashtu siç dikton Koncili i Niceas. Në fakt edhe pas Jezusit deri në vitin 325 kur është mbetur Koncili i Niceas, nuk kemi asnjë at të kishës i cili besonte se Zoti është Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë, ashtu siç është diktuar në Koncilin e Nicës, gjë që i bën ata pra heretik. Sepse nëse nuk beson në konceptin e Zotit ashtu siç është diktuar në Koncilin e Nicës, ti je heretik, gjë që i bën të gjithë etrit e kishave para vitit 325 heretik. Kështu që mos thuaj se Bibla është e qartë. Kemi shumë paqartësi në Bibël. Nuk është e qartë pra se Zoti është tre. Nuk është e qartë se Jezusi është Zot. Po Kurani ka ardhur me një mesazh të qartë. Zoti është një. Ai është Allahu subhanahu wa taala. Vetëm atë duhet ta adhurojmë. Nuk duhet ta adhurojmë askënd tjetër veç tij. Në Kur'an thuhet mos thuaj se Zoti është tre. Në Kur'an thuhet mos thuaj se Jezusi është Zot. Në Kur'an thuhet se asgjë nuk është Zot përveç Allahut subhanahu wa taala, prandaj adhurojeni atë një të vetëm. Kështu që mesazhi i Kur'anit është i qartë, ndërsa mesazhi i Biblës është i paqartë. Bibla është i vetmi libër që është i besueshëm dhe krishterimi është e vërteta e pandryshueshme. Si është Bibla më e besueshme se Kurani kur ne nuk e dim se kush e ka shkruar Biblën? Nuk e dim se kush e ka shkruar librin e Mateos, Lukës, Markut, Gjonit. Nuk e dim se kush janë këta persona. I dim këto emra, por nuk e dim se kush janë ata të cilët me të vërtetë kanë shkruar këta libra. Vetë dietarët e krishterëve, por edhe sekular, nuk e din se kush janë këta persona. Dhe thonë se këto emra janë të panjohur. Nuk dihet se kush është Gjoni, nuk dihet se kush është Luka, Mateu apo Marku. Nuk dihet, nuk i njohim. Si është Bibla e besueshme kur të krishterët deri në fundin e shekullit 4 nuk e dinin se çfarë ishte pjesë e Biblës dhe çfarë nuk ishte pjesë e saj. Atëherë pra në fundin e shekullit 4 pas Jezusit,
u mblodhen krishterët për diskutuar se cilat libra duhet bënin pjesë në Bibël. Dhe normalisht janë mbledhur disa herë përgjatë viteve për diskutuar numrin e librave të cilat bëjnë pjesë në Bibël. Dhe nuk janë dakord se çfarë librash janë pjesë e Biblës dhe çfarë nuk janë. Ndryshon pra Bibla nga krishter në krishter. Katolikët nuk kanë të njëjtën Bibël si ortodoksët, dhe ortodoksët nuk kanë të njëjtën Bibël si protestantët. Protestantët, për shembull, kanë 66 libra të cilat janë pjesë e Biblës, ndërsa katolikët kanë 72 libra, ndërsa ortodoksët akoma nuk janë dakord. Është nga 76 deri në më shumë se 81 libra. Pra vetë krishterët nuk janë dakord se çfarë librash bën pjesë në Bibël. Prandaj nuk mundet që një libër i cili vetë krishterët nuk janë dakord se sa libra bën pjesë në të jetë më i besueshëm se Kurani, i cili siç ka zbritur, ashtu është edhe në duart tona. I njëjti libër që kemi sot mes nesh është i njëjti libër që është zbritur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që kanë lexuar shokët e tij, që kanë lexuar ata pas tyre deri në ditët e sotshme. Prandaj, normalisht ky debat nuk mundet të ketë përfundim ndryshe, vetëm se të thuhet se Kurani është më i besueshëm se sa Bibla. Dhe këtë nuk e themi vetëm ne muslimanët, por e thonë edhe vetë të krishterët, dietarët e tyre. Nuk po flas për ata të cilët dalin TikTok edhe thonë ndonjë gjë që ngjojnë në YouTube, por po flas për dietarët e krishterëve, për dietarët sekular të cilët nuk marrin ndonjë anën e muslimanëve apo të krishterëve, mirë po thonë se Kurani është më i besueshëm, është i njëjti libër i cili na ka ardhur që nga koha e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe deri më sot. Prandaj nëse do të ndjekësh një libër të besueshëm i cili është siç ka zbritur, ashtu edhe sot, sugjeroj që të ndjekësh Kuranin. Wassalamu alaikum.